Nëse respektohen masat dhe qytetarët qëndrojnë në shtëpi, në rastin më të mirë deri në 10-15 prill, numri maksimal i të infektuarve me COVID-19 në Maqedoninë e Veriut do të jetë 570. Në rastin më të keq, numri të prekurve me virusin corona mund të arrijë në mbi 3000 persona. Në këto përfundime ka dalë profesori universitar Dashmiri Bishi, i cili duke analizuar të dhëna zyrtare përmes softuerit kompjuterik, ka bërë parashikimet se sa mund të përhapet COVID-19. Deri sot, për fat të keq, kam parashikuar që 200 dhe dje ministri Dr. Filip që tha se kemi 201. Se në apeli më i matë është që t'izolohemi, vetë izolohemi, që mos ke shpërtim. Me startin që kemi tash, prognozat për fatë të keq. Çfarë thonë prognozat deri më 10 prill, me që e përmëndët si datë? E rritjet, thuaj se 2 ore do të mrin nga 20 deri në 30. Dhe 10 prilli pastaj fillon kurva të ullet dhe do fillojnë të bijen numëri të infektuarve. Ne qofti i marim parasysh masat që ka marrë qeveria dhe masat që do të merë në tardhme, po deri me 10 prill unë parasho me ndim të programit softverik që në Republikën e Maqedonisë Veriut do mrim diku mbi 500 të infektuar. Si pas prognozave matematikore të profesorit Ibishi, rënja e numrit të infektuarve do të filloj nga 10 prilli, por a mund të parashikohet se kur kjo epidemi mund të marrë fund? Parashikimi është i piku, ndërsa fundi pastaj çdo ditë me rënjen e rasteve, ne mund të mrim duke nga fundi i prillit që mos ketë asnjë rast të ri, ose maksimum 10 maj që mos ketë asnjë rast të ri. Po pastaj rekomandimet të Organizatës Botërore të Shëndetësisë thuajnë se edhe kur piku është 0, masa duhet të vazhdojnë deri në një afat të caktuar, për arsye se ekziston rreziku i personave të cilët virusin e kanë të inkubuar. Në rang botror, profesori matematikës nuk beson në parashikimet se gjendja do të qetësohet në fund të muajit maj. Kjo për shkak se siç pohon, në disa shtete sapo ka nisur shpërthimi në masë i COVID-19. Apelon për izolim, si e vetmja armë që bota ka për momentin për të luftuar virusin vdekjeprurës.